Pasoja të një tërmeti të forcë, a i 26 nëntorit 2019 që goditi qytetin bregdetar, sillin përjetime nga më të ndryshmet për individet. Gjendja rënduar psikologjike shoqërohet me pas trauma, të cilat jo gjithmonë kalohen lehtësisht. Shqetësimet emocionale shkaktojnë angst, frikë dhe panik. Instruktori i njohur i qytetit bregdetar, Ani Dedia, tregon për mikrofonin ton disa nga sekretet që ndihmojnë për t'u rikthyer normalitetit. Në këto kushte, aktiviteti fiziko-lëvizor është ilaçi i dur për çdo individ, thot ai. Është ilaçi i dur në kohën dhe në momentin e dur, do të thoja. Dhe do të bëj një paralelizëm në raport me rindërtimin, platformën qeverise, ashtu sikurse dhe ne të cilët mbulojmë këtë fushë, të gjithë kuadrot mësuesit, instruktorët, trajnerët e edukimit fizik, do të bën një dën terapi të mirë fillt, një proces të mirë fillt shërbitor për të shërbyer individëve në kohë, në vende, në mënyra, forma të ndryshme. Është një zgjidhje ideale e momentit, një zgjidhje perfekte do të thoja për sa i përket traumës së akumuluar këto muaj nga kjo fatkeqësi natyrore e madhe do të thoja dhe me dëmet të mëdha me trauma në qytetin tonë. E ndërsa harta e vendeve të prekura nga koronavirusi po zgjerohet me shpejtësi, vendi ynë nuk mund të jetë imun nga ky infeksion i rrezikshëm. Pozita gjeografike e qytetit tonë krijon mundësi për të mos e ndërprer aktivitetin fiziko-lëvizor as gjatë kësaj periudhe, ku mundësia e përhapjes së virusit vdekjeprurës është në prag, shpjegon specialisti i fushës. Ndër të tjera, të ushtrohesh në natyrë është një mënyrë shumë e mirë për të thithur vitaminën D shtesë. Duke pas parasysh pozita gjeografike që shtrihet qyteti Durrësit, vendet, klima, që do të them është mjaftë e mirë, e lezushme për aktivitetet tila. Shëditorja, rrasë si konkret, ku ne po zhvillojmë këtë intervjistë sot, është një ambient perfekt për zhvilluar aktivitet fizik. Ambientet e jashtme, do të thoja, janë të ideale në këtë kohë, sepse duke pas parasysh sallat e mbyllura, me lejoni të them që risku shumë i madh ndaj bakterit apo ndaj virusit të përhapur në vendet fqinj. Është një formë për t'u shmangur riskut. Pra, duhet të themi përderisa është riziku, risku brenda, normalisht dhe ne do të bëjmë kujdes të paraprim një hap për para. Kush janë masat, ashtu si janë marrë masat në të gjithë institucionet, shkollat, administrata, ashtu dhe ne të edukimit fizik, mësuesit apo trajnerët, do të marrim masa që të paraprim, të parandalojmë këtë fenomen, mos përhapet. Duke pas parasysh që sallat e mbyllura janë diçka të tej populluara, të mbushura, mbartin atë riskun brenda. Ideja është si ta shmangim këtë, mendoj dhe gjykoj që aktiviteti i përkohshëm, fiziko-lëvizor, në këto kushte, në këto rrethana ku jemi sot, duhet zhvendoset në natyrë. Të gjithë duhet sensibilizohen, të gjithë duhet instruktorët të cilët e ushtrojnë këtë profesion, duhet bënë gjithë bashkë që këta aktivitet ta shmangin në natyrë. Është një zgjidhje ideale e momentit për mos të trashëguar dhe mos pasur pasoja në të ardhmen. Studimet e fundit kanë zbuluar se kalimi i kohës në natyrë i bën njerëzit 50% më të lumtur se sa ushtrimi në palestër. Sipas specialistëve, edhe vetëm 5 minuta stërvitje në një hapësirë të gjelbër mund të përmirësojë humorin dhe vetvlerësimin. Këshilla e profesionistit Dedia është shmangja e përkohshme ambienteve të mbyllura duke u drejtuar natyrës. Nga ana personale, mendoj dhe gjykoj, duke pas parasysh faktin që kemi të bëjmë me një virus të tillë, më lejoni të them me bindje të plotë, përkohësisht aktiviteti fiziko-lëvizor sportiv nuk duhet të zhvillohet në sallat mbyllura, pra në palestra. Mendoj që zgjidhja ideale është natyra në këtë moment, për një kohë të përkohshme, kuptohet, po duke referuar faktit që në palestër mbi popullimi vetë mënyra aktivitetit, dhe më dhënë, cili cilësohet nga ana higjenike, lejoni të them dhe këtë pjesën tjetër që do një kujdes, një trajtim shumë dhe çantë, risku është brenda. Ajri i freskët, drita e diellit, pamja, hapësira, janë disa nga arsyet se përse të qëndruarit jashtë të ashton dëshirën për të kryer më shumë aktivitet fizik krahasuar me të qëndit brenda një hapësire të madhe të rrethuar me vegla dhe mure. Ndër të tjera, kjo lëvizje madhe sjell shpejt edhe rezultate të prekshme.